Përshëndetje, miqtë e mi dhe ju ndjekës të kanalit Recetat e Mamit. Sot mendova të bëj një ëmbëlsirë të lehtë, po të lehtë fare, pasi jemi rëndu i çik me këto gatimet e festës. Mendova të bëj një lloj ëmbëlsire në këto gota. Duhen i çik me grykë të gjanë gotat, me biskotat e tiramisus. To gjenden kudo, besoj. Si fillim fare do bëjmë kremin. Një gjysë litër qumësht, dy të verdha veze, dy lugë sheqer, dy lugë çaj niseshte. Te ky tigani këtu, direkt në zjarr të avasht. Duhet dhe pak qumësht, 200 ml ndoshta, për t'i lagur pak biskotat, kur unë t'i vendos në këmbë të këto gotat. Në fund fare, pasi i hedh kremin, unë do i vej ca fruta thata dhe kajsi të thata. Po filloj. Në fillim fare, te tigani dy të verdha veze, dy lugë sheqer, dy lugë çaj niseshte të mbushura mirë dhe gjysëm litri qumësht katuni për të bërë kremin. Do t'i përzi për pak këtu, unë 2 minuta, gjithmonë me këtë telin, kam thënë, kremi është shumë i rëndësishëm, duhet patjetër dora në të, duke e përzier vazhdimisht dhe në zjarr të ulët. Tani direkt në zjarr. Miqtë e mi, për t'i dhënë një shije shumë, por shumë fare më të mirë, brenda te kremi do hedh lëkurën e këtij limonit, që ju kam thënë dhe herë tjetër, këto limonat janë më shumë për lëkurë dhe kanë pak lëng, por edhe lëngun e këtij limoni brenda në krem. Tani do gri lëkurën në fillim dhe do e hedh te kremi. Miqtë e mi, në zjarr të ulët, e shikoni? Është bërë fantastik. Vezë të freska duken që si ka dalë. Dy, jo t'i hedhësh më shumë. Tani do e heq direkt nga zjarri. Biskotat e tiramisus, nga që këto janë biskotat. Nga që gotat nuk janë shumë të larta, po janë fiks për këtë punë se gryka është e gjerë, i bën vetëm një sekond fare me qumësht dhe i vendos nëpër gota, 4-5. Është shumë e thjeshtë. Pastaj hedh kremin sipër. Kjo është ëmbëlsira. E lehtë, e thjeshtë, me gjëra që mu më ndodhen në shtëpi dhe shumë e shëndetshme. Si. Është fantastike. Ju bëheni, mund të hidhni sipër çfarë të doni vetë, çfarë t'ju ndodhet në shtëpi. Unë mua këto më ndodhen arra dhe kajsi të thata. Në fakt, katër racione dalin, pesa është gjysëm, që këto gotat nuk janë dhe aq të mëdhaja, po është shumë mirë, domethënë. Kjo, se më ka ardhë dhe goca, më ka ardhë dhe mbesa jeta nonës për drekë, o drita syrit. Ja, miqtë e mi. Gjithë të mirat ju uroj. Mbarësi dhe vetëm të mira paçi në shtëpitë tuaja.